Përshëndetje të ndëruar shikues, po takohemi bashkë me emisionin Imazh. Rrethanat e krijuara nga pandemia COVID-19 ka ndryshuar rrjedhën e shumë proceseve, madje edhe në sistemin arsimor ku mësimi po realizohet online përgjatë kësaj kohe. Instituti Pedagogjik i Kosovës ka realizuar një hulumtim rreth mësimit në distancë apo e mësimit në arsimin para universitar në Kosovë dhe të ftuar në studio kam zotëri Selim Mehmeti, vjen nga Instituti Pedagogjik i Kosovës dhe është udhëheqës i këtij hulumtimi. Përshëndetje dhe mirëseardhët. Përshëndetje. Zotëri Mehmeti. Përshëndetje për ju dhe për gjithë rishikuesit tuaj. Faleminderit që jemi pjesë e këtij diskutimi. Faleminderit shumë edhe për praninë tuaj në studio. Ashtu siç e thash, nga rrethanat e krijuara, procesi mësimor në Kosovë po zhvillohet online, përderisa si institut u organizua që ta realizoni një hulumtim mbi procesin mësimor online. Cili faktikisht është qëllimi i këtij hulumtimi? Ju e përshkruat mirë që pandemia ndroi shumë procese, përfshi procesin arsimit, gjithsesi ofrimin e mësimit në nivel të institucioneve shkollore. Pas marrjes së vendimit për të larguar procesin mësimor nga shkolla dhe mbijetjes e modaliteteve për të ofruar mësimin online, edhe ne filluam të reflektojmë dhe të provojmë në çfarë forme mund të përgjigjemi sistemit për dhënë një përkraje, një mbështetje në këtë fazë. Dhe tani pas disa ditësh pasi kishte filluar mësimin distancë, për cilën proces ministria kishte marrë disa vendime mjaft të rëndësishme dhe ndikun mjaft në organizimin edhe në mobilizimin qytetar shoqëror në mënyrë të veçantë në komunitetin e shkollës për shihmë si mësues nxënës prindër, po edhe zyrtar arsimor dhe ne reflektuam këtë pikë dhe si institut fillon ta diskutojmë në çfarë forme ne mund të përkrajmë sistemin duke dhënë disa detaje, disa informata për atë se çfarë është duke ndodhur sakt në ofrimin e mësimit online. Dhe për këtë qëllim ne përcaktuam që në radhë parë ta përshkruajmë situatën çfarë është organizimi i mësimit në distancë, të bëjmë disa krahasime edhe me vende të tjera sepse kjo situatë, kjo rrethana implikon edhe në sistemet tjera arsimore, të identifikojmë ato përparësitë, mundësitë që ishin në ofrimin e mësimit në këto faza, po edhe sfidat dhe nevojat për ta ecë procesin tutje. Do doja t'ju pyes, zotëri Mehmeti, se si u realizua fillimisht ky hulumtim nga Instituti Pedagogjik? Qasja që ne zgjodhëm ishte një qasje përzirë në mes të metodave sesjore dhe cilësore, ku ne u organizum dhe përgatitëm disa instrumente për subjektet e mësimit në shkollë, në zënës prinder, mësimdhënëse dhe të shkollash, për mes se cilve ne mblodhëm dhona në një sistem online të pytësorit, dhe gjithashtu organizume edhe intervista, diskutime me drejtor shkollash, përfaqësues të ministrisë, përfaqësues të komunave, përfaqësues të komunitetit, për të marrë nga gjitha aktorët informacione se çfarë janë rrjedhat dhe çfarë janë zhvillimet dhe çfarë janë nevojat për të mbështetur këtë proces. Nga kjo mënyrë e realizimit të hulumtimit, me siguri do të ndalemi pak të flasim edhe për të gjeturat, mbase është një proces i ri edhe për nxënësit që të realizojnë mësimin online, cili ishte niveli i përgatitjes së tyre për të realizuar mësimin online? Sistemin tonë arsimor, si dhe sistemet tjera, ky moment e ka gjetë në një situatë bukur sfiduese, e cila dashtë marë një mori masash dhe vendimesh që të sigurohet që të ofrohet mësim për gjithë fëmijët. Si në shumë vendet rajonet që dhe ne i analizumë, edhe Kosova mori një prej vendimeve që një pjesë e mësimit online të ofroj në përmjet televizionit juaj, për shkak duhet ju përshëndes se keni bërë një punë jashtëzakonisht të madhe për ta kryer shërbimin qytetar dhe të jetë në funksion të gjithë qytetarëve. Dhe pjesa tjetër përmes ofrimit mësimit online nëpërmjet mësimdhënësve të cilët për cilët u përshkruan detyrat e qarta nga ministria, cili do të jetë roli i tyre dhe çfarë është qëllimi i mësimit në këto rrethana. Dhe në këtë prizëm ne provuam që të mbledhim dhëna edhe të shohim çfarë janë zhvillimet në nivel të shkollave dhe në nivel të punës me nxënës, në nivel të komunikimit, mësimdhënës, nxënës, komunikimit prind, nxënës dhe kështu me radhë. Një zinxhir i tillë, padyshim që ka qenë pjesë e këtij procesi, nxënësit, mësimdhënësit dhe prind në anën tjetër, cilat kanë qenë vështërsitë e mësimdhënësve dhe prindërve, mbase veç ju pyeta për nxënësit, sa i përket këtij procesi të mësimit online.
4-5 tema ishin bosht rreth cilave ne mblodhëm dhëna dhe prej nxënësve, mësimanësve, prindërve dhe drejtorëve shkollave. Ishte para përgatitja para pandemisë. Çfarë ishin mundësitë për të ofruar mësim online shkollat tona mësimanësit? E dyta ishte aspekti i informimit për të realizuar mësimin distancë. Aspekti i organizimit, pjesëmarrjes, mbështetjes dhe nevojave. Dhe po ashtu një pjesë lidhur me efektivitetin në këtë fazë të zhvillimit. Dhe tani në këtë prizëm, pjesa më e madhe e mësimdhënësve dhe drejtorëve na e thanë të qartë se ne nuk kemi pas një përgatitje të duhur për të ofruar mësimin në distancë. Ishin pak shkollat cilat kishin fillu me ofruar mësim në distancë në përmjet disa programeve që vite ma pari kishte ofruar Ministria me partnerët, mirë po në sistem nuk ishin një platformë vetëm e cila ofruaj. Dhe në këtë mënyrë u dasht një përgatitje shpejtë. Dhe përgatitja gjithsesi rezultoi që i kishte edhe sfidat e veta. Në radhë parë ishte pajisja me teknologjinë, jo gjithë mësimdhënësit dhe nxënësit dhe prindërit e tyre që ne i kemi pas në mosë se nuk e përshkrua mosë, janë dikon mbi 6300 mësimdhënës, nxënës, prindër të tjerë që na janë përgjigjur kërkesave tona në studim dhe mendimet e tyre janë pjesa më e madhe kanë arritë me u mobilizu, është një mobilizim shoqëror, mund të them, qytetar, që të japim përkrahjen e duhur dhe të mbështesin procesin e të nxënësit. Natyrisht, ishte edhe sfidë, sepse jo gjithë mësimdhënësit e kishin kompetencën e mjaftueshme për të realizuar mësimin në distancë, mundësi teknike të pajisje me laptop, kompjuter apo tablet, dhe në disa zona janë përshkruar edhe sfidat me mungesën e internetit, po ashtu disa prindere kanë përshkru sfidat në shikimin e televizionit për shkak të probleme me rritën dhe forma tjerë. Dhe më thonë, janë disa prej sfidave të cilat e kanë prej këtë proces, por janë të pritura, ka shik saj që ka është trashigu, ka shik mundësive dhe masave të shpeta që është me ndërmarë. Por është shumë me rëndësi që mësime është realizuar. Ndoshta prekëm disa nga mangësit e mundshme që janë shfaqur gjatë procesit të mësimit, mirë po cilat janë përparësit e realizimit të këti procesi mësimor në këtë formë. Fande, dhe më thonë, besoj kjo është në roli medjave se një prej qëllimeve tona ka qenë edhe me nxit debat në diskutimit për këtë qështje. Edhe unë kam idenë prirën që fillimisht flasim për gjonat e mira, aspektet të cilat e karakterizohen këtë proces. Është një mobilizim shoqërore, thash, dhe është një përgatitje e shpejt që ka arrit me e vazhdu vitin shkollor, me e organizu sistemin e tillë që përfshihen të gjithë fëmijët, në kuptimin e mundësive, por tani kemi një përqindje që në studim ka dalë që kanë sfida për shkak problemeve që i përshkruam. Aspekti dytë ka mobilizu përdorimin e teknologjisë, derisa dje ka pas një numër i mësimdhënësve, prindërve, po nxënësve të hezitojnë të përdorin teknologjinë për çështje mësimi, sot e kemi një masivizim të përpjekjeve për ta përdorur për qëllimin e të nxënësit teknologjinë. Aspekti dytë ka rrit komunikimin në mes të shkollës, prindërve dhe nxënësve. Do të zinxhiri ka qenë funksional. Definitivisht po, ka mobilizu prindrit të jenë pjesë e përkrahjes e fëmijëve tyre, sepse çështë e vërteta duhet ta provojmë, duhet ta pranojmë që prindrit kanë bërë një punë të shkëlqyeshme në këtë proces, krahas atij që ka bërë sistemi, që ka përgjegjësi, krahas asaj që bëjnë shkolla dhe mësimdhënësit që po ashtu kanë përgjegjësi, prindrit kësaj herë janë mobilizuar dhe janë pranë fëmijëve dhe inkurajojmë që të vazhdojnë të jenë pranë tyre, sepse në disa nuanca e shohim një tendencë të rënjes së vogël të përfshirjes së fëmijëve. Edhe pa prezencën e prindërve është rreziku i largimit në përgjithësi në raport me detyrat, në raport me mësimet dhe forma tjera. Janë dy tre qëllimet të këtij procesi mësimit. Në radhë parë ministria ka shpallur në drejt mirëqenie fëmijëve që ne duhet të jemi koshient ndaj situatës ndaj rrethana dhe të mbrojmë interesin e tyre, të përkojmë fëmijët në drejtim, e dyta të gjejmë modalitete të motivimit, nxitjes për të nxënë për këtë pjesën që na ka mbetur në kuadër të këtij viti mësimor. Zotëri Mehmeti, mbase kemi më pak minuta se zakonshëm, unë gjithsesi që do doja t'ju pyes të dim se cilat janë rekomandimet nga ky hulumtim. Ne, duke u bazuar në dhënat e gjetura, analizës së politikave arsimore, analizës së përvojave të vendeve tjera, analizës së dhënave nga terreni, nxënës, mësimdhënës, prindër, drejtorë shkollash dhe zyrtar arsimor, provu me i përviju, me i organizu rekomandimet në nivel të sistemit, rekomandimet për e mësimin, sepse ne analizum dikur rreth 100 orë të cilat janë prezentu në televizion nga aspekti metodik, didaktik, nga aspekti ndërlidhjes me kurikulën dhe shkasive të mësimdhënjes. Dhe po ashtu përviju me dhe rekomandime për mësimdhënës pra, për nxënës dhe për prindër. Tani për sistemin janë disa prej masave që mendojmë që janë të nevojshme që e para të shikohen, blidhet dhëna sakta për
mësimdhënësit, shkollat të cilat kanë probleme me pajisjet dhe të gjenë modalitetet të sigurimit pajisjeve. E dyta të vazhdojnë me organizimin në kuptimin e zhvillimit platformave për mësim. Dy platformat e fundit që u zhvillun me mbështetjen e partnerëve, ajo për fëmijërinë e hershme dhe për gjithëpërfshirjen, janë një sinjal i mirë që nëse ka një organizim të mirë mund të bëhen edhe kësi lëvizje. Aspekti i tretë që ne kemi quajtur rekomandimi i afatmesme ka të bëjë me sistemin, që duhet shikuar sepse ky proces na ka nxjerrë buku shumë në sipërfaqe disa gjete interesante që në çfarë forme të reagojmë ndaj teknologjisë, në çfarë forme të reagojmë ndaj digitalizimit të shkollave dhe në çfarë forme të reagojmë ndaj përgatitjes së mësimdhënësve. Ndërsa sa i përket direkt mësimdhënësve, në këtë fazë ne kemi rekomanduar që të jenë shumë kujdesshëm në raport me angazhimet me nxënës, me detyra që japin atyre që fëmijët mos ngarkohen por ta plotësojnë kriterin bazik për si është duke organizuar ky proces mësimit. Dhe padyshim ky hulumtim me të gjeturat dhe rekomandimet nga Instituti Pedagogjik do të jetë gati dhe do ta kenë edhe institucionet arsimore dhe aty ku duhet adresuar. Po, ashtu është, ne në këtë fazë kemi publiku vetëm një përmbledhje të hulumtimeve. Arsyeja ka qenë se njëri prej qëllimeve të hulumtimit pikërisht ka qenë nxitja e debateve dhe diskutimeve në këtë fazë procesit, dhe po mendojmë se qëllimi ishte me ndihmu procesit dhe ne mund të ndihmojmë procesit në rast se arrim të intervenojmë në dy tip prej masave që janë emergjente siç u përmendën më parë, dhe ky është, domthonë, kjo është faza e parë e publikimit dhe studimit. Brenda javës besojmë do ta kemi raportin e plot të lektoruar, të thyer teknikisht dhe si mundësi për ta publikuar në faqet e institutit, ministrisë dhe pse jo në kopje fizike. Zotëri Mehmeti, faleminderit shumë që ishit të pranishëm në studio sot dhe na informuat rreth këtij hulumtimi. Padyshim urojmë që sa zgjas kjo periudhë të realizohet mësimi online për të mirën padyshim sidomos të nxënësve. Faleminderit juve, unë po ju mes bashkë t'i falenderoj një numër njerëzish që na kanë përkrahur në këtë proces, përfshi prindrit, këshillat e prindërve që kanë sensibilizuar, po duhet të falenderojmë mësimdhënësit që janë të bënë një punë të jashtëzakonshme në këto rrethana, në mënyrë të veçantë nxënësit dhe prindërit që janë mobilizuar dhe po përkrahen procesin e mësimit në distancë. Faleminderit shumë, shëndet dhe punë të mbarë dhe për Institutin Pedagogjik tutje. Faleminderit, sukses juve. Faleminderit. Ndërsa të nderuar shikues, do të kalojmë tutje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes një linje me Skype. Do të flasim me doktor Sulejman Çela, është shef i klinikës së kardiokirurgjisë në Bronx. Doktori është në mesin e shumë mjekëve shqiptar të cilët janë të angazhuar në vendin ku jetojnë dhe veprojnë. Besoj që e kam në linjë doktorin. Përshëndetje, doktor. Faleminderit për shpesë. Vetëm për korrektësi, duhet ju korrigjoj pak se jam drejtori i departamentit kardiologjisë dhe jo i kardiokirurgjisë. I kardiologjisë. Faleminderit, doktor. Faleminderit edhe për kohën që t'jeni drejt për drejt me shikuesit tanë nga SBA-t. Unë fillimisht do doja të flasim shkurtimisht për gjendjen me pandeminë atje, si po menaxhohet dhe a ka lehtësim masash për gjatë kësaj periudhe, sidomos ditëve të fundit. Sikur keni parë në media nga fillimi i pandemisë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, New Yorku ka qenë epiqendra dhe vazhdon të jetë e tillë me numër shumë më të lartë të infektuarve dhe të vdekjeve. Por tani fatbarsisht po shohim një dritë në fund të tunelit dhe numri i pacientëve të cilët paraqiten në departamentet e urgjencës ka rënë dukshëm. Nuk e kemi atë fluksin e madh të pacientëve të cilët vijnë me COVID. Vazhdojmë të shohim për shumë më pak. Duket se departamenti i urgjencës po kalon në ritmin normal të punës, kurse pacientët cilët janë të intubuar në shok dhoma apo intensive care units, ata vazhdojnë të jenë intubuar. Kemi edhe nga ata që ekstubojnë, por numri vazhdon të jetë i lartë edhe kjo referohet si matutje shifet edhe numri i vdekjeve, sidomos i këtyre pacientëve të cilët janë të intubuar. Sa i përket masave lehtësuese, këtu në New York City akoma vazhdojmë me të njëjtin trend. Shpresojmë që shumë shpejt të lirohen disa masa dhe të bëhet në mënyrë graduale dhe shumë me kujdes sepse ka mundësi që të kemi edhe një fluks edhe një
një ngritje me një hershme, por gjithmonë të kujdeshëm se nëse është nevoja të duhet të vetë izolohemi edhe për herë të dytë. Por tani për tani, masat janë të njëjta. Doktor, në Bronx, ku ju jetoni dhe veproni, a ka të dhëna, a ka numër të shqiptarve të infektuar me COVID-19? Po jo vetëm në Bronx, se ne shqiptarët si komunitet shtrihemi këtu në këto tri shtetet, New York, New Jersey, Connecticut, cilat janë shtetet më të afërta në numër më të madh, edhe Michigan gjithashtu, por gjithë shqiptarët që jetojnë në këto tri shtete kemi një numër shumë të madh të infektuarve dhe numër shumë të madh të vdekjeve. Sa e di unë, kemi më shumë të vdekur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shqiptarë amerikanë se sa në Kosovë, që më të vërtet është për të ardhur keq, sepse një komunitet kaq i vogël nuk duhet kishte një vdekshmëri kaq të lartë. Por tani, duke parë seriozitetin e sëmundjes, njerëzit janë edhe distancuar më shumë, janë vetë izoluar më shumë dhe po kalojnë më lehtë. Por fillimisht ka qenë numri shumë i lartë i komunitetit shqiptar këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është infektuar dhe kanë humbur jetën nga koronavirusi. Doktor, ju jeni shef i kardiologjisë. Do doja të ndalësha dhe të flasim pak për ndikimin e këti virusi tek sëmundjet kronike, veç mas tek sëmundjet e zemrës. Cili është niveli i rrezikut tek këta persona që janë kronik dhe a ka trajtim më ndryshe? Po, kemi parë studimet edhe cilat janë edhe publikuar se numri pacientëve me sindromi koronar akut edhe numri pacientëve me mjaftueshmërinë e zemrës, cilët janë drejtuar urgjencës gjatë këtyre dy muajve të fundit ka rënë dukshëm. Nuk e kemi të qartë akoma se a kanë humbur jetën në shtëpi apo rrugës duke ardhur në spital, apo fakt vetëm janë friguar që të vinë në këtë kohë në spital. A njerëzit të cilët kanë pasur probleme me zemër dhe kanë marrë virusin, ata kanë pasur një vlefshmëri shumë më të lartë se sa ata tjerë që cilët nuk e kanë pasur. Por tani për tani, duke u ulur numri i të infektuarve, edhe ne në spitalin tonë kemi filluar të bëjmë intervenimet dhe kateterizimet dhe po shohim pacientët cilët janë rastet urgjente dhe emergjente dhe po shohim dal nga dal pacientët po vinë, sepse rastet e smundjeve të vdekjes nuk kanë humbur, kështu që pacientët janë aty, fatkeqësisht një numër i madh i tyre të cilët kanë marrë edhe koronavirusin edhe kanë humbur jetën. Por ne po mundohemi të dalim karshi gjithëve, sidomos në këto rastet e fundit që po fillojnë të vinë edhe nuk hezitojnë që të vinë nëpër urgjenca duke pas parasysh se numri i pacientëve të infektuar me COVID po bie. Doktor, me këtë virus të ri po ballafaqohet e tërë bota, mirë po sa ka qenë i përgatitur sistemi shëndetësor në SBA për të luftuar me virusin? E kemi parë gjithë se fillimisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kemi qenë të përgatitur ta luftojmë virusin ashtu siç është duhur. Dhënat si cilat të i kemi marrur nga vendet tjera, sidomos Kina, Italia, nuk parashihnin një pandemi kaq të lartë, një numër kaq të lartë të infektuarve, edhe duke pas parasysh edhe dëshmërinë e popullatës, sidomos në New York City, atëherë na gjeti krejtësisht papërgatitur, e cila nuk është në rregull. Por me mobilizim të përgjithshëm, gjitha institucionet mjekësore, gjithë personelit mjekësor, me njëherë kemi filluar që të bëjmë planifikimet dhe kemi ekzekutuar ku gjithë specialistet janë vendosur edhe në pavione me pacientë me koronavirus. Infermierët janë ftuar edhe gjatë orarit kur ata nuk kanë dashur të punojnë edhe kemi pasur një përgjigje shumë të mirë nga gjithë personeli mjekësor dhe në këtë mënyrë e kemi edhe stabilizuar gjendjen shumë shpejt. Mungesa e aparateve mbrojtëse, apo PPE, si që quajmë këtu, ato kemi pasur mungesa në fillim
por për një kohë shkurtë jemi paisur dhe tani nuk kemi probleme të tilla. Doktor... Shumë njerëz flasin edhe për kolaps, m'falni. Po. Dua ta shërojë një gjë se shumë njerëz flasin edhe për kolapsin e sistemit mjekësor në Amerikë, gjë që nuk është e vërtetë. Sistemi mjekësor në Amerikë vazhdoi të punojë bile në një shkallë shumë më të lartë edhe me një profesionizëm të papar. Por vetëm fakti që nuk kishim PPE dhe nuk u përgatitëm paraprakisht është dashur që për një kohë shumë shkurtër të mobilizohemi dhe të realizojmë atë që po realizojmë çdo ditë. Doktor, ne krenohemi me punën e mjekëve shqiptar gjithandej në përbot dhe arritjet e tyre. Pa dyshim, fotografia juaj është publikuar në monitorët e Times Square në shenjë falemderimi për punën tuaj si mjek. Si u ndit? Qa ndjenje ishte për ju? Ndjenja ishte e pa përshkryshme në vërtet, sepse nuk e prisja. Ishte një surpriz për mua edhe për gjithë kolegët e mi, sepse ata dy shqiptarët cilët vendosin aty dhe deshën të mua falenderojnë në njërë direkt e mua, ata falenderojnë gjithë personelin mjekësor dhe në veçati mua. Por ata janë dy vlezër nga Mitrovica, janë fëmite pacientës time, Dren dhe Ade Deva, janë biznesmen shumë sukseshëm këtu. Ne në mjekësi nuk kemi shkuar për lëvdata, për dekorata, kemi shkuar me misione tjera, por mirënjohja gjithmonë e punës dhe sakrificës gjithmonë është e mirë së ardhur dhe ma bëri krenar edhe mua si shqiptar, si shqiptar amerikan, se punat dhe mundim dhe sakrifica po në një mënyrë po vlerësohet. Dhe sidomos në këtë kohë pandemie e cila ka përfshirë gjithë botën, doktor, pa dyshim që jemi falënderues për angazhimin e jashtëzakonshëm të mjekëve. Unë duke ju falënderuar shumë për kohën që keni ndarë për shikuesit e televizionit RTK dhe emisionit Imazh, do të doja një mesazh për fund nga ana juaj. Mesazhi im është shumë i qartë. Dua pikë së pari të falenderoj edhe të jap respektin e duhur popullit shqiptar se diti në këto kohë kas të vështira të mobilizohet, të vetë izolohet, të sakrifikohet dhe të kemi një sukses kaq të madh me numër as të vogël të personave të cilët kanë humbur jetën nga COVID. Shpresoj që dhe uroj që të dy shtetet tona të dalin sa më shpejt nga kjo krizë, fillojnë hapjen graduale dhe të rifillojmë jetën aty ku e lam, me një normalitet krejt tjetër besoj se nuk do të kthehemi ku kemi qenë dhe uroj gjithve shëndet dhe sukseset më të tjeshme. Doktor, faleminderit edhe njëherë, shëndet dhe punë të mbar juve atje. Gjithashtu edhe ju, shëndet dhe miru pafshit. Faleminderit. Të nderuar shikues, ne vazhdojmë tutje për t'ju sjell një material tjetër. Ka dy javë prej kur ka filluar muaji i Ramazanit dhe sigurisht rëndësi për agjeruesit ka dhe mënyra e të ushqyerit. Nutricistja Ajshe Ibrahimi jep disa këshilla. Është materiali përgatitur nga kolegja ime Flora Magjaraj, e ndjekim bashkë. Muaji i Ramazanit ka ditë që ka nisur, por këtë vit besimtarët islam po e agjerojnë më ndryshe se hera tjera. Për shkak të pandemisë COVID-19 që ka prekur botën, agjeruesit duhet të jenë më të kujdesshëm edhe në ushqim. Zakonisht pas iftarit, nutricionistët rekomandojnë që të ecët në natyrë ose të praktikohet ndonjë aktivitet fizik, por që kësaj here kjo nuk është e mundur, për shkak mbylljes së parqeve, palestrave e po ashtu edhe kufizimit të lëvizjes me një orar të caktuar. Nutricionistja Ajshe Ibrahimi jep disa këshilla se si duhet të ushqehemi gjatë këtij muaji, por edhe benefitet që kanë agjeruesit. Do të pasë parasysh se zakonisht agjerimi ka dhe benefitet e veta, si që është detoksicimi i organizmit apo lirimi i toksinave nga organizmi ynë, mandej është dhe ripërtrirja dhe regenerimi i qelizave, ullja e trigliceriteve, dhe
ajo ulja e kileve të tepërta. Gjithashtu ushqimi i cili do të përdoret gjatë agjerimit do të jetë me të gjitha ata nutrientët të cilët janë domosdoshëm për organizmin ton, duke filluar nga proteinat, karbohidratet, mineralet dhe vitaminat, fibrat, si dhe uje. Zakonisht preferohet që mas ngrënjes iftarit të bëhet një 30 minutë deri në 45 minuta një aktivitet duke ecur në ajër të pastër. Mirë po, kjo tash për shkak të pandemisë është pak e pamundër, dhe këtu përfitojnë të gjitha ata të cilët falën, sepse përpos ceremonisë lutjeve, njerit dhe marrin ato benefitet nga falja, dhe personat të tjerë mund të kenë dhe alternativat të tjera, si që janë ushtrimet trupore në kushtet shtëpijake, eci e shkollëve, si dhe në vizje në për shtëpër. Cilat janë ato ushqime që ndoshta më shumë rekomandohen gjatë muajit të Ramazanit, të pas parasysh edhe këtë mungesën aktiviteteve që nuk mund të dalim në natyrë? Zakonisht në iftar duhet të përcaktohemi në ushqimet e leta dhe në sasinë që duhet të konsumojmë. Iftari, pra ndërprerja e agjërimit ditor, duhet të filloj me një hurme dhe një gotë ujë. Të pushojmë pak minuta, mandej të fillojmë me një porcion supë, mundësisht e përgatitur në kushtet të shtëpisë, pak minuta pushim, mandej të fillojmë me vaktin kryesor që këto hynë, mishi pulës, peshku, mishi viçit, hynë perimet të freskëta sfinore, pse jo dhe në të një frutë si që janë rrushi, terun, kajsia dhe fiqe. Gjithashtu, është mirë që të konsumohet me vaktin dërmjetëm, pra në mes iftarit dhe sipyrit, dhe që këtu mund të jetë për të gjithë adhuruesit e kafës me një kafe dhe një pjesë ëmbëlsire të përgatitur në mënyrë të shëndetshme, një sallat me mish pule, ose lëng me fruta të freskëta, ose ndonjë miks të pemëve apo atyre frutave të freskëta sfinore. Si pas nutricionistës Ibrahimi, kujdes të veçan duhet kushtuar edhe syfyrit, sepse pas këti vakti agjerohet me orë të tëra. Syfyrit duhet të respektohet si një vakt mjaft i rëndësishëm dhe asë njerë nuk duhet të anashkalohet. Pra këtu bëjnë pjesë të gjithat ushqimet, si që janë dritra dhe makaronat integrale, ushqimet vishtajore si që janë vizelet dhe tjerëzat, perimet e freskëta sfinore, mandej mund të jenë dhe produktet e qumshtit, si që janë djathi dhe kosi, gjithashtu vezët, arrat, pse jonë një derin dy gotë me smothi, pra të përgatitur me fruta sfinore, me kosë dhe mjalt. Gjithashtu, mas vaktit të syhyrit, gjithmonë preferohet një derin dy gotë ujë në mënyrë që të mos kemi e tje gjatë ditës. Por, gjatë këti muaje, janë edhe disa ushqime që, si pas Aishës, agjëruesit duhet eliminuar nga menyja e tyre. Zakonisht, gjatë agjërimit, ndalohen të gjitha ushqimet e skuqura, ushqimet të cilat përmbajnë shumë yndyrë, ushqimet të cilat përmbajnë apo ëmbëlsirat që janë me posedojnë tasit të lartë të sheqerit, gjithashtu pijet e gazuara, të cilat duhet të zavendësohen me pirjen e ujit e që preferohen këtë gota ujë, por jo me njëherë gjatë ngrënjes, por në intervale kohore, do me thonë, her pas herë. Muaj i agjërimit këtë vit po shënohet edhe me disa ndalime e kufizime, duke mos shtruar e organizuar darka familjare, iftare dhe falje me besimtarë. Ramazani ka filluar me 24 prill dhe do të përfundoj me 23 maj. Këshilla se si të ushqehemi gjatë muajit Ramazanit, ndërsa do të kalojmë në një linjë të drejtë për drejtë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë thirrje që të vaksinohen të gjithë fëmijët për të mbrojtur nga sëmundjet ngjitëse. Kolegja ime Trina Zuka ndodhet në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe nga atje do të na sjell detaje më të hollësishme në këtë linjë të drejtë për drejtë. Trina, të përshëndes dhe të kaloj linjën.
Alinda, përshëndetje për ty dhe të gjithë shikuesit e RTK-s. Do të thotë Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë thirrje që të vaksinohen do të thotë fëmijët. Vaksinim ky i cili mundson eliminimin do të thotë të shumë sëmundjeve infektive. Për të folur rreth kësaj ne jemi tek instituti këtu së bashku me epidemiologën Edita Gorancin dhe do të flasim më në detaje për vaksinimin. Edita, faleminderit shumë për kohën. Shëndetje, faleminderit edhe ju që akushtu të këtë kohë vaksinimit. Edita, do të fillimisht cilat janë rëndësitë e vaksinimit tek të përsalindurit dhe tek grup mosha të ndryshme? Rëndësia e vaksinimit është prej kohëve të lashta e njohur, parandalimi i shumë smundjeve vdekjeprurëse dhe smundjeve të cilat lënë pasoja. Do më nëse cilën vaksin që japim në Kosovë, në kalendarin e rregullt të vaksinimit, i mbron fëmijët e tanë prej smundjeve vdekjeprurëse dhe smundjeve të cilat lënë pasoja. Duke ju falendëruar vaksinimit në Kosovë, shumica e smundjeve, vaksin preventabile, nuk i kemi në mesin tonë, përveç frutit i cili ke prezent para 2 viteve, si pasoj e epidemive që ndodhen në shtetet fëqinje edhe virusi erdhi tek ne dhe infektoi fëmijët të cilët nuk kishin të vaksinuar, fëmijët që nuk e kishin ende kohën ta marrin vaksinën, mirëpo epidemia shumë shpejt përfundoi si rezultat duke falendëruar vaksinimin e tregut. Padyshim që këto do të thotë janë edhe anët pozitive të vaksinimit. Në përgjithësi cilat mosha janë vaksinuar deri tash? Sipas kalendarit tregut vaksinimit, fëmijët vaksinohen posalindurit në ditën e parë, pas lindjes, brenda 24 orëve të para. Është në rëndësi të vaksinohen me vaksinën kundër hepatitit B, është shumë në rëndësi të merret 24 orë të para dhe BCG-a. Pastaj në moshën 2 mujore, 3 dhe 4, i marrim pentavaksin, vaksinën kundër tetanosit, pertusisit, difteris, hepatitit B, hemofilus influence B edhe vaksinën kundër poliomielitit. Pastaj fëmiu e bën një pushim deri kur i mbush një vjet. Prej 12 muaj deri 18 muaj e kemi grupin tjetër të vaksinave, disa prej tyre janë rivaksinim me ditë për vaksinën edhe vaksinën MMR, e cila mbron ndaj fruthit, rubelës edhe mumpsit apo parotitit. Ditë pirin vetëm e përmenda difterit e tonus pertusis edhe vaksinën kundër poliomielitit. Pastaj në moshën 6 vjeçare 6 deri 7 në klasën e parë, miu vaksinohet me rivaksinim me vaksinën kundër difteris, tetanusit, kundër polimielitit, edhe vaksinën MMR, kundër fruthit, pertusisit, edhe rubelës. Në klasën e 6, prapo është rivaksinimin e medite, edhe polimielit, edhe në moshën 18 vjeqare, apo klasën e 12, e marrin vaksinën kundër tetanusit edhe difteris. Atëherë kjo është një informacion faktikisht shumë i rëndësishëm për prindrit të cilët kanë konstatuar se kanë pasur do të disa mos marrveshje nëse mundemi me thonë ose mos informim të duhur sa i përket vaksinimit, kohës, moshës dhe gjithçka tjetër, por besoj që do të nga tash ata të cilët nuk e kanë pasur do të shumë të qartë e kanë kuptuar. Në përgjithësi do të në qëfar dit mund të vinë prindrit për vaksinimin e fëmijëve të tyre dhe nga cila orë do të tëtë deri në cilin orë janë do të të hapura qendrat, edhe pse do të tëtë edhe në institut ka rasti kur kryet vaksinimi? Në vaksinimi i regull, në kalendarin të regull vaksinimit, fëmijët vaksinohen në qendrat kryesor të mjekësisë familjare, në qendrat e mjekësisë familjare dhe në ambulanta. Orari i vaksinimit është prej 8 deri në orën 1, në disa qendra punojnë edhe në orar në pas ditës. Si pas rekomandimeve të Institutit Kombëtar Shëndetit Publik gjatë pandemisë, gjatë kësaj situate, programi zgjeruar imunizimit ka bërë disa planifikime që të mos të bëhen turme të mëdha të fëmijëve në për qendra edhe është përcaktuar orari prej 8 deri në 11 vaksinohen fëmijët 2 deri në 18 muaj, edhe pastaj pas dite të vaksinohen fëmijët 2, 3 dhe 4 muaj para dite dhe fëmijët 12 deri në 18 muaj pas dite, pas orës 12 deri në ora 1 ose 2 varësisht prej qendrave se si punojnë. Mirë po, në Prishtinë është e pamundur të i thrasin dhe të caktojnë termine, por në përvende rurale më të vogla zakonisht praktikohet të caktohet termin para se shkojnë vaksinu. Mirë po, prindi duhet të jetë i lirë edhe kur vendos me vaksinu fëmijon, edhe kur e ka kohën fëmijon, duhet të paraqitet në qendrat e mjekësisë familjare, aty ku e ka më së aftë. A pritet edhe moshat e tjera faktikisht të vaksinohen këtë ditë? Po, pa tjetër,
vaksinimi fëmijëve të posalindur është kryer vazhdimisht, nuk është ndërprerë asnjëherë. Si fëmijës posalindur duhet patjetër të vaksinohet në ditën në 24 orët e para. Prej moshës 2 muaj deri në 18 muaj do të vaksinohen këto ditë, domethënë ka filluar me kapacitet plot të punoj ekipa vaksinimit në tërë Kosovën, kurse fëmijët e shkollave, të cilët janë vaksinuar deri me 12 mars, kur jo është ndërprerë shkollat, a fëmijët shkollorë janë vaksinu deri në atë ditë në shkolla. Ata të cilët kanë mbetur pa u vaksinu, ose lajmëruan në qendrën e familjare, ose do të bëjnë një fushatë e vaksinimit në të ardhmen. Ka prindër të cilët faktikisht nuk i dërgojnë bebët e tyre për vaksinim. Çfarë ndodh me këta fëmijë të cilët nuk marrin vaksinat e para? Patjetër obligim i prindit është që ta vaksinoj fëmijën e vet. Është një mrekulli që na i kemi vetëm këto vaksina dhe i luftojmë sëmundjet vdekjeprurëse. Edhe është një dëm për një fëmijë edhe për një prind, nuk ka të drejtë asnjë prind të vendosë për fëmijën e vet që ta mos vaksinoj. Edhe i kisha preferuar të gjithë prindrit të i vaksinoj fëmijët e tyre që ti kem fëmijët e shëndoshë. Edita, faleminderit shumë për këto informacione, punë të mbarë. Faleminderit gjithashtu edhe juve, punë të mbarë. Arlinda, kaq për këtë linjë të drejtë për drejtë, nëse nuk ke ndonjë pyetje, linjën ta kaloj ty. Trina, të falenderoj ty dhe mysafirës tuaj për këtë intervistë drejt për drejt nga atje. Të ndëruar shikues, mësuam detaje rreth rëndësisë vaksinimit të fëmijëve, të ku prindrit patjetër duhet t'i dërgojnë. E në vazhdim do të ndjekim edhe një material tjetër të përgatitur po ashtu nga Trina. Kronika sjell të dhëna për infektimin me COVID-19 të stafit mjekësor në vende të ndryshme të botës. Sa punëtorë shëndetësor janë të infektuar sipas Këshillit Ndërkombëtar të Infermierëve? Për çfarë po i lutet qeverive ky këshill dhe shumë çka tjetër na e sjell kronika e përgatitur. Pandemia COVID-19 po rrezikon çdo popullat. Mirë po rrezikun më të madhe kanë punëtorët shëndetësor, ata të cilët po qëndrojnë në front, duke kryer punën e tyre. E kjo ka bërë që të paktën 90.000 punonjës shëndetësor në përvende të ndryshme të botës të prekën me këtë virus, ka bërë të ditur dje Këshilli Ndërkombëtar i Infermierëve. Mirë po duke shtuar se ky numër mund të jetë shumë më i madh, andaj ky këshill ka bërë thirrje tek qeveritë që në mënyrë sistematike të mbledhin të dhënat dhe t'ia dorëzojnë organizatës botërore të shëndetësisë. Shifrat të cilat janë publikuar nga Këshilli Ndërkombëtar i Infermierëve janë bazuar nga 30 vende të ndryshme të botës. Sipas këtij këshilli, nëse në nivel global janë të infektuar 3.5 milion njerëz me virusin korona, i bie se rreth 210.000 punonjës tjerë shëndetësor janë të infektuar. Italia, Britania, SBA, Maqedonia, Shqipëria, Kosova e shumë vende të tjera kanë punëtorë shëndetësor të prekur me këtë virus. Në Itali, mbi 150 mjek dhe dentist janë ekspozuar sëmundjes si pas të dhënave të Federatës Kombëtare, të kirurgve dhe dentistëve. E në SBA, deri më 28 prill të pak të 170 punonjës shëndetësor kanë humbur jetën. Ndërsa vetëm në klinikën infektive në Kosovë ishin të infektuara, 5 infermierët të cilat tani janë shëruar. Përgjatë kësaj periudhe është vërejtur një angazhim i madh i artistëve të shumë që përmes artit të sensibilizojnë njerëzit për situatën e krijuar, por edhe duke dhënë një mesazh. Këtyre ditëve është realizuar filmi i shkurtër i titulluar Rrinë shtëpi. Në lidhje të drejtë për drejtë kam regjisorin Dibran Fylli dhe do të flasim rreth këtij filmi. Përshëndetje zotri Dibran. Përshëndetje juve në studio dhe gjithë shikuesve tuaj. Faleminderit shumë për mundësinë që të kyçemi bashkë kështu online dhe të flasim për filmin Rrinë shtëpi, regjisor i të cilit jeni ju. Siç duket këto ditë të izolimit për ju faktikisht nuk kanë qenë vetëm ashtu të izolimit, por edhe keni punuar për të sjell një film të shkurt dhe e keni titulluar Rrinë shtëpi, me siguri për shkak edhe të situatës në të cilën ndodhemi. Po sigurisht kjo situatë na rendoi gjithëve, po jo vetëm neve këtu në Kosovë, por vihet në gjithë botën. Prandaj edhe ne vendosëm që punojmë diçka, pikërisht
kjo ishte edhe ishte ideja. Ideja fillimisht është Kenan Gurgurocit, i cili është edhe kryesori i produksionit Dardania Film. Dardania Film e ka realizuar këtë film. Ta quajmë edhe si dramë, që la zhvillohet në ngjarje dhe pikrisht nga kjo edhe e merë emnin Rinçpi. Kështu edhe fillon ngjarja, prandaj ne vendosëm që ta bojnë atë metrazhin shkurt për shkak të asaj të kushteve, sepse nuk i kishim edhe kushtet bie fare jo ndër çfarë kushte punojmë, paksa të kufizuame edhe kështu që i kemi bën të gatshme dikon një 4 pjesë. Tash që mendojmë se javën tjetër të vazhdojmë edhe me pjesë tjera, kështu që do të... Do thot filmi do tjetë në kontinuitet, apo jo, me sa unë ju dëgjova dhe kuptova, por do doja t'ju pysë, base me siguri një film të tilë nuk e kishit në plan. Rodhi situata ashtu dhe përkra situatës ju realizuat një film të tilë. Dua të di për vështërsitë që keni pasur pa dyshim, sepse kemi pasur edhe kufizim të lëvizjes, pastaj kur diçka është pa plan, me siguri që është dashur të organizoheni më ndryshe, dhe dua të di edhe për mesazhin që ka ky film. Po, sigurisht ne, do të them, kjo ka qenë edhe ideja, për shkak se ne të izoluam në shtëpi, nuk mëshëm t'japim mesazhe të qarta, do të them, ose mesazhe shkurt të të tjerët, dhe vendosëm se nëpërmes narracionit, ose nëpërmes kësaj ngjarje që ne e zhvillojmë brenda këtij filmi, kësaj drame, të japim edhe mesazhe. Do të them, fillojnë se shumica njerëz mendojnë se jo, ju po e krahasoni këtë virus me disa smundje tjera, leta, të ta dihone, jo nuk është ashtu, ne fillojmë krejt qartë dhe shumë është e kapshme për çdo njeri, sepse ne fillojmë duke e neglizhu, fillojmë duke mos e marrë me seriozitet, dhe kështu, ditë pas ditë vjen gjendja e këtyre dy personazheve duke u veshtërsu, dhe ma në fond prapë se prapë duhet edhe këta binden se duhet të i nënshkrohen kontrolave dhe të gjitha rekomandimeve të cilat edhe i dhonë institucionet tona. Zotri Dibran, ju jeni profesionist në këtë fush, por do doja t'ju pyes me siguri që pjesët tjera të filmit do të realizohen ashtu varësisht se si e kemi situatën apo jo? Po, sigurisht, në gjarët që zhvillohen mërëna kësoj drame, kanë të bojnë pikrisht me situatën që ndodhin, po ndodhin shumë gjana, dhe me thonë, me situatën, edhe pse paka shumë shkon në atë zhanën, anën pa zhanën i humorit, për shkak se njerës të jënë tashmë të izolumë dhe atyre i nevojitet, pak edhe qeshja edhe qitha këto, por gjithsesi ne ngjarjet që ndodhin, ose ngjarja vazhdon në kontinuitet, me përditshmërinë tonë, mrena kësoj periode sa neve jemi të izoluar. Zotri Dibran, base jemi në minutën e fundit, për shikuesit, ku mund të shohim filmin dhe pjesët tjera që do t'je në kontinuitet? Është tani më online diku? Është në YouTube, është në kanalin tonë në YouTube, në Dardania Film, dhe tash pas një ore dhe të postojmë edhe pjesën e dytë, kështu që gjdo javë, dhe me thonë gjithë premte, është nga një pjesë. Dhe duha të thëmë se është ne këtë minutash të shkurtër përshkak kushteve, dhe me thonë nuk përmujnë me zhvillu në gjare në ashtu, në ashtu atë qysh në kemë qekë. Gjithësësi është me rëndësi që edhe përgjatë kësaj periude të realizohet një film i tillë artistik që do të ketë kontinuitet dhe pjesë të tjera. Faleminderit shumë për angazhimin tuaj profesionalisht, faleminderit që për publikun po sillni filma të tillë edhe në këtë kohë, edhe me vështërsi. Suksese ekipit tuaj dhe shëndet dhe punë të mbarë tutje, faleminderit për mundësinë e bashkëbisedimit.
Falënderit edhe për juve. Atëherë të ndëruar shikues, kaq kishim për emisionin e sotëm. Imazh vjen sërish nga e hëna, me ju do të jetë kolegja ime fitore Rexhepi Dreshaj. Mirëmbëçi. Thank you.